Papa Francisku bëri thirrje që gjatë festës së Pashkës në Ukrainë të ketë armpushim. Hidhini armët poshtë, mbyllja ati shenjë fjalimin e tij gjatë shërbimit të së dielës së palmave, përpara 10 njerëzve të mbledhur në sheshin Shëmpjetër. Jemi në ditët para Pashkëve, po përgatitemi të festojmë fitoren e Zotit Jezu Krisht mbi mëkatin dhe vdekjen, jo mbi askënd ose kundër askujt. Krishti mbajti kryqin për të na çliruar nga sundimi i së keqes, ai vdiq që të mbretërojë jeta, dashuria dhe paqja. Hidhni armët, le të filloj një armë pushimi Pashkëve, por jo për të riarmatosur dhe për të rifiluar luftimet, por për një armë pushim për të arritur paqen përmes negociatave reale. Në shesh 10 mijëra pelegrinë dhe turist mbanin në duar degu liri dhe palma, duke rikryuar momenti kur ndjekësit e Jezusit përhapën deg palme në këmbët e ti dhe i quajtën shpotimtarin e tyre, ndërsa i hyri triumfalisht në Jeruzalem. Tradicionalisht, papa drejton në shesh një procesion të së dielës së palmave për para se të kremtoj meshën e Pashkëve. E diela e palmave hap javën e shenjtë dhe këtë vit më 17 prill festohen Pashkët katolike dhe një javë më vonë Pashkët ortodokse.